Projekt buxheti për vitin 2023 u miratua në parim në Këshillin e Ministrave në mbledhjen e kësaj të hëne. Drafti parashikon që rritja ekonomike për vitin e ardhshëm të jetë 2.6%, ndërsa inflacioni të nisë rënjen. Gjatë vitit 2023, neve parashikojmë që ekonomia shqiptare të rritet me një normë prej 2.6% në terma real. Nga ana tjetër, ne parashikojmë që gjatë vitit ardhshëm, inflacioni, i cili ka qenë kryefjala e këtij viti dhe e shqetësimeve të lidhura me rritjen ekonomike të këtij viti, të fillojë të ngadalësohet, duke arritur në një nivel mesatar prej 3.6%. Ministrja Ibrahima i tha se buxheti i vitit tjetër do të vazhdoj të mbështes familje dhe bizneset e vogla, duke përbaluar çmimin e rritur të energjisë elektrike. Buxheti 2023 përmban edhe masat mbështetëse të cilat u prezantuan nga qeveria, kur u bë publike paketa e rezistencës sociale 2. Ky buxhet do të vijojë të mbështesë energjinë elektrike, pra mos rritjen e çmimeve të energjisë elektrike për konsumatorët familjarë dhe për bizneset e vogla, dhe gjithashtu do të vijojë të mbështesë ato kategori të shtesave në nevojë në bazë të vendimeve që ne tashmë kemi marrë për të ruajtur të pandryshuar apo të afektuar sa më pak buxhetet e familjeve shqiptare, buxhetet e bizneseve shqiptare. Pas miratimit në Këshillin e Ministrave, projekt buxheti duhet të kalojë në komisionet parlamentare dhe më pas në parlament.